Kjo është faza e parë, kjo është ujë me shampon. Po. Këtu në para e vem, e zbutim. Te piknu, hali, pika e parë, kjo merë një zbutje. A, hëmë këtë zbutje. Ja, këshune. Po. Në basë marimit kësaj, e ndezim mashinën. Bismillah. Mashina është super profesionale. Po. Kjo është faza e parë, do me këtim me zbutje. Ta që ishtë në fazën e dytë, e marim të pikin. Pa? E marim të pikin edhe e ngrejnë. Pa. Këto në? Ja. E ngrejnë të pikun. Shumë, shumë. Shumë. Se ra. Ok. Shkojmë. A ta që ka to një fillojnë të tërhegjim vetë? Po, po, po. Vetëm normal sa ta kapim të pandat e para. Pa. Ta që kjo është A të shkon me shpet, e? Jo, sa dush. E ndalim. Ta shini në qëmë shamponën. To janë shamponën. Fazën e dytë. Fazën e dytë është shamponën. Shamponën speciale, po? Po. Shamponën kom shampon profesional. Të shkjes, klasit pa. Era 111 është me emën Evropë. Në Evropë. Ja. Shkojmë fazën e dytë. Tu me qini avazon të levizja, po? E qëmë, jo. Alastin, e lëshojmë ujti. Po? Ja. Ta shpi ujti për e. Ta shpi normal, shkojmë i lëshojmë makina, këtë. Po? Për që e gjenë, se në të shkojmë. Nukon, po, dhe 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 që shkojmë dhe do... Po, po që e lojmë. Po, që. Ta shpi e lëshojmë pandi, dalë. Vish, tune i shosh, e dhe që e dhe dhe Ma të atë të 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 A, kjo për fundi e da. Do të të dionë atë i lanë, e? Po, po, se. Nëmi, sa minuta shkon të alaj e një të pikë? Sa më marë të pikë, sa është i marë? Pas, të pikë 3-2, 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
Dhe kjo është duket e lamet ashtë, po? Po. Tani kur djekë të shirë? Po, kune e kapën për shumë kune dhe për fundi e lamet. Pas të rinë bërë të rëpushë. Aha. Ta që të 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 të
Po, të herë. Të më ju i kjo dhe numrat e telefonit janë qëto, të po? Po. Procesi tashi për të cendë në punë. U lajt? Kjo u lajt. Ok. Tashi shkëm procesin për të ta. Ashtu. Duhe shko nalë. Kjo është centrifug për ta ta. Do të këtë ujti i palaa del këtushe. Po. Del 90% dhe thot. Po. Do më thot, mrenda 5-6 minutave, 10 minutave një tebik komplet, ashtë i gaqë. 5 minutave. Ashtë i gaqë, me sjell 5 minutave shko në shpi. Jo, normal këtë pak të mire. 90% nëse do në taj rose, këtë shku i kje do. 90% e dalën e qëtë ujti. Mesatarisht sot e sjell të pikën nesër e mergati ta. Pastrum, parfumosën... Të dikujt me ju dash, sot për sot? Mundim edhe sot për sot, ama sot shemull mëngjes të mije për mbramje të bëhen. Kjesë e gati, aha. Po, se tashi nga dhe jemi mundet tashi, me edhe 5 minutave të mare të qoj e shpi. Po? Vetëm se aktiv duhet të thajt, të aeroset, parfumosët, kontrolojt... I parfumojni gjitha bëhen, këtë gati. Në për shpia komplete, të shkar të pika komplete në për shpia shpemi marim vetë, edhe i marim edhe o aktem vetë. I vendoni vendet e vete, ku i kini marim? Plame, krejt. Nani, në këtë proces ju va keni lecuar punën veçanisht grave, familjarve, zonjave të shtëpisë, se ato e hekin, kanë hek qametin të ilajt të pikat ndorë. Që që në këtë rast, shumë nënave, motrave, zonjave shqiptare, apo të gjithë banorve të fshatit dhe rave, për rreth, va keni lecuar shumë punën, apo jo? Po, a kjo, sa nënë, kemi hini, që atojnë, që 3 vjetë mirena me këtë proces, me këtë biznis, po, të shi që Për përveç këtyn e punve nëmi, që ka bojni? Bën pastrimin që 3 vjetë imi me firmë. Ashtu. Qërë pastrime është bojni? Bën pastrimin e shpive generale, si mbas marveshjes, bën pastrimin vjetor, edhe është si me marveshje, me kontratë bën. Ashtu. Bën pastrimin e betonave, bën pastrimin e fasadave plastike që ka janë. Ashtu. Me pastrim dhe me këtë që ka në pastrimi, bëjmë pastrimi dhe me. Dhe gjuhëm edhe shpi, obore, vetura. Bekatona, tepika, këtë që ka në bëjmë pastrimi. Dhe gjuhëm se... Me makineri profesionale i në. Komplet makineri në kjo. Po. Dhe gjuhëm se veturat ju mund t'i lani edhe jashtë edhe mrenda, por edhe nëse ka nevoj për pastrim kimik, ullëset gjarat krejt i lani në mënyrë shumë me avull pashme. Krejt, krejt i bëjmë, me avull i bëjmë, me hemikali dhe me këtë dezinfektojmë, sen krejt i bëjmë. Bëjmë vetura, bëjmë autobusa, bëjmë krejt. Ta është kohaj që diaspora shqiptare dhe vijë mësë vë i kështë bëshime? Po. A duhet me kohë të bëjmë rezervime, a si duhet? Po, po, është e mirë me kohë. Shqyqorë, ta është një puna e shtëpive, une kam edhe shtëpim vjetore, që ka tojnë kam edhe shtëpim pa vjetore, që une vetëm me një generale e bëjmë pastrimi. Është puna se minimum bërëm 2 afpara të adim se kur vinë personi, në lejmëroje, të adim të vejmë lisë se kemi mjaftë shtëpi për pastrim. Edhe në për shtëpia, mobiljet, këto gjërat i bëjnë edhe me pastrim kimik nëse ka nevoja. Trajtimi lëkurave të mobiljet. Bëjmë koltuqet, koltuqet i përbërë, kemi bëjmë pastrimin e koltuqeve këtë, bëjmë pastrimin e mobilje me likur që ka janë i polirin, i bëjmë këtë ato gjithë. Këpëtanë, gjithë qka bëjtë si ere? Lidhja me pastrimin e shtëpive, që ka tojnë pen bekatonë hymjen dherën e madhe, edhe dretë komplet shtëpia, qka i posedonë mrena me koltuqe, me vetur, me bekatona, me vasada, me kreti, bëjmë pasurit.